Në takimin ton me rubrikën Dëgjojmë yjet me numerologen, astrologen Liza Gjika e cila çdo herë sjell në këtë studio mirësi, pozitivitet dhe lajme të mira. Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Ishte kënaqësi. Ne kemi takimin e përmuajshëm ku japim parashikimin e yjeve se si do të jetë muaj në vijim. Për muaj në nëntor kemi patur kaq shumë komente pozitive e kaq shumë pyetje specifike nga ju në rjetet tona sociale dhe në kanalin ton në YouTube, që për muaj në dhjetor do të përpiqemi të japim përgjigje të gjithave. Çfarë na pret, si do të jenë këto ditë të fundit të muajit nëntor dhe si do të apresim dhjetorin Liza? Okej, kemi yrë në muajin më të bukur, në muajin e shigjetarit. Është një muaj eksploziv, një muaj energjik, është një muaj u jep hapësirat të gjithëve, përfitojnë shenjat e zjarrit, përfitojnë shenjat e ujit, jo dhe të ajrit, jo... Jo ai shumë. Jo keq, të gjithë marrin isen e tyre. Dhe është një muaj me gjithë mund shumë i bukur, i cili do na jep të shtatori këtë lëvizje kajtë madhe, me që se shtatori kishte shumë planete në të kundërtën, dhe gjëra të vonuan, po na i sjell ndori. Kjo është një mrekulli. Kjo është një mrekulli. Kjo që ta marrë vesh të gjithë që është një mrekulli. Dhe jemi në një mrekulli. Kemi fatin më të madh. Atëherë, dhe 2023-shi do vi me hapa shumë të mëdha, me gjëra shumë të bukura, me një regulator të gjitha gjërave që kanë qenë mbrapsht. Para se të futem tek thelbi, te dashi, bëra këtë ndërhyrje që njerëzit të shlirohen. Jo, është e nevojshme që ne të bëjmë një përshkrim të përgjithshëm të atmosferës, të dim se çfarë na pret, të dim se si ndikon ajo shenjë zodiakale në të gjitha shenjat e tjera. Pra çfarë do të përfitojmë ne nga kjo periudhë, nga ky moment që është i shigjetarit. Është shumë i bukur, si vetë shigjetari që është i vrrullshëm, i shpejtë, i shkatët dhe nuk njeh pengesa, i minimizon këto gjëra, të gjithë çuditërisht me një energji të tillë, edhe hënën e kemi pasur te shigjetari, domethënë te eklipsi në hënës e kemi pasur te shigjetari, u jep tyre frymëzim, mendime shumë të bukura, jo ato mendime të errta, jo dyshime njërën tjetrën, fillon edhe i sheshon disa gjëra, ose zbulon disa gjëra. Tani mund të themi që do të jetë një muaj shumë dinamik, flak e zjarr për të gjitha shenjat zodiakale. Unë jam shumë e lumtur për shkak, më vjen tani që të kërcej nga gëzimi. Po sepse që jam pikërisht në këtë periudhë. Shigjetar, është shigjetar në datën 29 nëntor, feston edhe ditëlindjen. Mund ta them moshën? Po thoj, unë sa kam problem moshën, fare. Po thua ti. Unë jam 68 vjeç. Bën 68 vjeç, nuk urohet përpara. Apo nuk e ke problem të pojurime problem të paraprakisht me një energji të jashtëzakonshme. Një energji të prieshme. Dhe këmë pëlqen shumë edhe mundohem me çdo kusht që unë këtë të mbaj. Ti jem po kështu. Ta mbash, por edhe ta përhapësh. Ta një shkoj me njëherë tek dashi edhe të dëgjojnë të gjithë të lindurit në këtë shenjë se çfarë do të sjell, çfarë ka rezervuar kjo periudhë e vitit për ta. Si thashë pak më parë që meqense jemi të shigjetari, dhe shkëlqen dritat e përhapet, pikërisht e shenjat e zjarit, përfiton dashi njëkohësisht, përfiton dhe luani, edhe shigjetari vetë vetiu. Atëre, flasin të dashi, kemi në retrograd, si quhet kjo, domethënë, në të kundërt të Marsit, dhe të dashi fillon... Pra, smbrapset. Bravo. Filloi dashi të zgjohet. Të zgjohet nga e kaluara. Ka pasur në një gjumë letargjik në anën sentimentale. Po. Dhe tani po zgjohet dhe po zbulon copëza të vogla nga jeta dhe formon figura. Atëre, do keni shumë kujdet, jo të gjithë dashët, kuptohet, shumë njerëz që kanë ikur për udhëtime, nuk janë kënaqur aty ku kanë vajtur, mund të kthehen. Domethënë, ka pasur disa ndryshime të jashtëzakonshme. Domethënë, pritshmëria ishte ndryshe dhe erdhi ndryshe. Këtë e bën lëvizjen planetit tyre. Te pjesët që janë të martuara, po kanë një lidhje të gjatë. Duhet të kenë sepse tunden nga themelet. Duhet të kenë kujdes me ato copëzat e vogla. Të jenë të matur të kujdesshëm, me qënë se janë shenja eksplozive, të matur dhe të kujdesshëm, që këto t'i bëjnë këto pazle, po të gjenë mënyrën për të goditur. U erdhi ora që të godasjen aty ku duhet, në kohën e dur dhe në momentin e dur. Do përfitoni shumë gjëra në qëse gjeni mënyrën tuaj apo taktikën tuaj. Ana tjetër, pjesa tjetër, kemi gjëra të reja, pjesa sentimentale, kemi flirte të reja shumë të bukra, që kam pasur vështrime apo njërë, i shikojmë që janë shumë të afruar, ndjenë shumë mirë.
kjo pjesë, domethënë kjo periudhë në dorit, që tek që te akrepi ka filluar, që të japi këtyre shkëndira shumë të mira. Kush janë për biznese, për punë? Dikush ka filluar të shkëlqej dhe të mendoj për karrierë, për politikë. Domethënë këta janë nga dashi, arrin qëllimet e tyre. Po ha them edhe një sekret tjetër. 2023-shi për dashin do jetë i mrekullueshëm, sidomos femrat që ngjiten në karrierë. Kjo ishte paradhënje nga Liza Gjika, megjithatë ne do të ndalemi, do të tregojmë për të gjitha shenjat zodiakale, por dashi, ta keni parasysh, me sa duke, 2023-shi do të jetë viti juaj për sukses në karrierë. Shumë i bukur. Shkojmë te Demi? Shkojmë te Demi. Kemi Demin, gjithnjë ka kënë i goditur si që kemi zënë po. Disa herë, ju jepet një mundësi, u vjen një mundësi e mrekullueshme. Kap një shansin. Çuditërisht. Jo të gjithë demat i kanë pas të goditje, kemi përsëriti disa herë. Ata që kanë pas goditje, kanë lënë punën, janë përjashtuar me egoizëm, me fudollëk, me njërën, apo me tjetërn, ata që kanë pasur probleme ligjore, shikojmë që gjërat fillojnë të ndryshojnë nga dalë nga dalë. Keni dhe një mundësi shumë të bukur. Tani, tani dhe deri në mezin e vitit që vjen. Për ta kapur këtë tren, nëse nuk mundet ta kapni këtë tren nga egoizmi juaj, kapni të paktën vagonin e fundit. Pra, hipni në këtë tren gjithsesi. Që të shpëtoni. Kemi dhe kthime nga ana sentimentale nga e kaluara, pavarësisht egoizmit e fudollëkut që kanë dhe nuk pranojnë, kërkojnë që ti luten, por çuditërisht kemi një dem pak më të ulur, ndoshta nuk mund t'i ulen, edhe t'i luten, por mënyrën dhe sjelljen që bëjnë e bëjnë që tjetë shumë afër me personë. Në dhëmë, bëjnë tregime, dhëmë tregus, janë tregusa. Janë tregusa me shenjat e tyre për të qenë shumë afër. Do kenë përplasje, do kenë kapriqo, po. Pjesa më dërmuse e këtyre që ka pasur këto divergenca, themi që do jenë shumë afër dhe do kenë përparësi, do ecin, do vazhdojnë në rrugën e tyre të drejt. Ajo goditja i ka dhënë mendje, me sa duket. Nga ana e punës, këta persona që janë në punë, që kanë vajtu në vazhdimësi, që s'kanë pasur probleme, e shikojmë që kanë në mendimet e tyre, u vinë mendimet e tyre, të ndryshojnë profil. Oqë jo profil, vënd pune, më fali, vënd pune. Pra nuk do të ndryshojnë karrierën që ato kanë, por thjesht do të shkojnë në të njëjtin profil pune, por në një vend tjetër. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm, ta bëjnë llogarinë mirë, se kemi në të dalë të shigjetarit, futemi te briciapi, që punon, punon shumë dhe nuk shmblet aq shumë sa punon. Prandaj të kesh shumë kujdes, mund t'i dalë shumë më punë dhe do jetë po me të njëjtën pagesë. Prandaj zgjidheni mirë të gjendjen, mos u nxitoni, bëni bisedat. Edhe ndajeni gjërat, po thot Liza, për mundësitë e reja që do t'ju jepen në profesion, sepse në këtë mënyrë mund të dilni të fituar. Në të kundërt, jeni duke marrë një iniciativë e cila do të rezultojë në të kundërt. Me shumë punë edhe po aty në vend. Domethënë çfarë fitove asgjë. Prandaj mendojeni mirë. Shkojmë te binjakët. Shkojmë te binjakët. Kemi binjakët që janë furtun si gjithmonë. Gjërat jo dhe aq mirë, po dhe mirë. Kemi biseda familjare. Shtrime planesh për biznese. Shtrime planesh për udhëtime. Mund të kemi kundërshtime shumë të mëdha, nëse nuk është binjak personi, mund të jetë akrepi, mund të jetë virgjeresha, mund të jetë ajo, mund të jetë kjo. Secili ka programin e vet. Por binjaku nuk ndalet, valizhen e ka në dorë dhe udhëtimet do të jenë profesionale. Gjatë këtyre e ndjen vetëm pak të lodhur që rall herë lodhet binjaku, i duhet edhe një relax. Relaxi i duhet prapë me udhtim. Domethënë, karikimi i baterive të binjakëve është vetëm udhtimi. Si vjet binjakët do të jenë shumë mirë, pavarësisht se do kenë planetin e tyre në të kundërtën, nëse çdo vit është 3 herë, këtë vit do të jetë 4 herë, por binjaku nuk e ndal asnjë gjë. Pavarësisht se do të jetë një vit i vështirë, me sa po kuptoj nga do të ketë pak pengesa, do të ketë pengesa, por do keni lehtësi më shumë retrograd. Do keni lehtësi më shumë të mëdha. Mund të jenë të divergjenca brenda për brenda, ose në marrëdhënie pune pak tensionuara, por jo se do të ndalet puna apo procesi apo ajo që ti ke menduar për të shkuar atje. Domethënë, të gjithë binjakët do shkojnë patjetër te vendi, pavarësisht pengesave. Ka dhe një ile tjetër, po nuk do ta them këtë se do mësojnë të tjerët. Jo, po do ta thuash tani. Edhe do i pengojnë. Sa më shumë ta pengosh binjakun, aq më lart ngjitet. Faleminderit që ndave këtë sekret me ne. E kuptova. Bravo. Kështu që kujdes kur vendosni ti dilni përpara një binjaku, sepse nëse ju doni që të ndalni hovin, keni bërë të kundërtën. Po. Kjo është një sekret.
Po nga dal, nga dal, do dalin sekretet kështu, qa do të bëjmë tani, do i themi të tëra. Pikërisht. Se dhe mosh apo ikën e të mësoni në një tjetër së bëqameti. Shkojmë? Shkojmë te gaforia. Gaforia. Kemi një gafore sentimentale. Si në pritje në ankthe, shumë gjëra i trazojnë brënda vetës vetë. Edhe ujë kur trazohet, gaforia ngellet po te pika e vetë. Do më thënë nuk e shkëput për qëndrimin që ka. Mm-hmm. Ngellet aty, pavarësisht trazirave që i vinë. Por e shikojmë një gafore të stabilizuar, që të drejta, ky vit do t'i japi përparësisht shumë të mëdhaja, edhe pikërisht edhe tani në dorë do marrë një lajm shumë të mirë, nëse ata kanë dikush për udhëtime. Po. Dikush që ka për biznes, për punën. Shikojmë që gjërat janë stabil, do stabilizohen. Uh-huh. Mendimet e tyre nuk janë mirë, por veprimet janë shumë të mira. Por e kanë ngulu gozhdën në një pikë dhe nuk shikojnë përreth se çfarë u ndodh. Kemi anën sentimentale, e kemi të qetë të shtruar, ka qenë pak e trazuar, e kemi të qetë dhe të shtruar, janë më eksplozivë, janë më të zhdërvjellë, domethënë sikur kanë dalë nga vetja, personat që merren me politikë. Themi që mund të kenë përparësira shumë të mëdhaja. Uhum. Nuk do jetë shumë në favorin e vetë, por ju duhet shumë punë. Ju duhet shumë punë, do të jetë shumë afër me popullin, do të jetë shumë afër me komunikimet, do të jetë shumë grotë me ata. Duhet të jetë shumë i matur në hapat që hedh, s'do të bëj asnjë gabim. Domethënë, kjo do të jetë një fitore për këta që merren me politikë, dhe ata që merren me kompanira të mëdha, që drejtojnë kompanira, do të jenë shumë të kujdesshëm në veprimet e tyre. Një gafë vogël, domethënë rrezon opinionin. Do thuash, sepse kështu funksionon gaforia. Po, për të gjithë lindurit në shenjën e gaforës që nuk janë në këtë pozicion drejtuese. Kur nuk i zënëgoj, do thotë që këta janë normalisht. Janë rregull. Janë të qetë. Kur unë pikas, pikërisht aty ku pikas, them që këto kanë këto probleme dhe të kenë kujdes nga këto gjëra. Në ato që unë zënëgoj, kuptohet që ata janë problematikat. Të tjerët janë në rregull. Jeni rehat. Kështu që nëse Liza nuk ndalet edhe nuk ka diçka për të komunikuar për ju, do të thotë që kjo është një periudhë e mirë sipas përshkrimit që bëri në fillim për periudhën që na pret. Shkojmë tek Luani. Kemi Luanët. Luanët kanë pasur mendime të ndërlikuara, pengesa shumë të vogla. Edhe një antar i ri që u ka ardhur në familje i ka ndezur me entuziazëm, ka ndryshuar atmosferë, gjërat janë afruar dhe kur kanë pasur pak konflikte, edhe për punën që kanë qenë të dytëzuar, që në fakt nuk janë të dytëzuar, rrinë të qetë të heshtur i bluj në vetvete dhe nuk lexojnë kollaj edhe nga shoqëria që rrinë të mbyllur, nuk duan të tregojnë sekretet e tyre, ju duke si kur çdo gjë e zgjidh vetë, kemi një Luan pak më të hapur, më diskutus, dhe më dhënë, gjën njeriu më të përshtatshëm, se ka ndonjë shumë kohë për të studiuar që kush është më i përshtatshëm për të folur unë, ka gjetur njeriu më të përshtatshëm, ka marrë disa sigurime shumë të mira, por fati i tij edhe planetet dashëm të për tani këtë periudhë që jemi të shigjetari që ka ndezur motorat, shikojmë edhe një Luan që ndez motorat dhe hap syt dhe tundet nga vendi, domethënë e gjejmë më të zhdërvjell. Çuditërisht po e lexojmë më shumë. Ndjen edhe thot që ka në një ndryshim për mua, për shembull, edhe në mendjen e vet, domethënë edhe shfaqet edhe lexohet. Kjo tregon që ai kërkon një ndryshim dhe ndryshimi vjen në të gjitha aspektet të Luani. Ky është një favor shumë i mirë për shenjat e zjarrit. Pra, edhe sentimentale, edhe financiare, profesionale. Kemi ndryshime shumë të mëdha te Luani. Janë pak të ngadalshme, se do të ndjej siguri, sigurisht. Ne shikojmë Luanin të fortë, themi që Luani është shumë i fortë, por në fakt nuk është ai Luan. Luanët brenda në vetvete janë shumë delikat. Mos të harrojmë që është pranë gaforës apo jo. A pranë, këtë s'do të harrojmë kurrë. Kështu që duhet të merrni parasysh që përmes atyre sjelljeve të forta edhe qëndrimeve të ngurta që hera herës mban Luani, ka një ndjeshmëri prej gaforeje që fshihet brenda. Sidomos dhjetë ditë që parë ta kanë parasysh këtë. Pastaj futemi te Virgjeresha. Kemi Virgjereshën entuziaste. Në grupime, duke menduar për planet e tyre, për punërat e tyre, këta që merren me bizneset të mëdhaja, këta që duan të bëjnë karrierë në politikë, janë shumë të shpërndarë dhe darka i mbledh me analiza shumë të mëdhaja dhe shumë të mingërkuara, edhe gjenden në një kaos, nuk janë të përqendruar mirë, sepse janë shumë të lodhur nga shumë takime, këta do të jenë shumë të kujdesshëm. Kemi virgjeresha të tjera që kanë problematika në shtëpitë e tyre, nga të problematikat janë nga e kaluara, duhet kenë shumë kujdes me të kaluarën e tyre
Nuk e di si do t'i fshehin e si do t'i justifikojnë, si do kemi tërmete. Dhe këto tërmete nuk rezultojnë shumë të mira. Mund t'i e shumë mirë në anën e karrierës, apo të punës, apo të shoqërisë, por në familje kemi dobësime shumë të mëdhaja. Por në fakt, kjo ka qenë periudha e mirë në profesion për virgjëreshën, por në sa duket janë akumuluar probleme në anën sentimentale, marrëdhëniet familjare. Pra i kanë lënë ares, ose s'ua ka varur, ose nuk është përfillur, ose e ka haruar në fund të fundit, flasim në tjetrën. E kemi haruar, ova, pjesën tjetër. Arsyet mund t'jenë nga më të ndryshme, edhe pse është pak e vështirë që të lidhësh kaosin dhe shenjën e virgjëreshës. Pikërisht. Nësa duket janë duke përjetuar në këtë periudhë. Dhe përjetojnë në situata tepër të vështira. Jo të gjitha, të kuptohemi, jo të gjitha. Edhe këto në mund t'i ndash edhe nga datat, po kjo t'i ndajmë nga datat ne unë shkullem nga televizori. Do t'na duhen 4 takime, tani unë po përmbledh këtë gjë. Se cili e gjën veten aty brenda, e di shumë mirë që e gjën veten aty brenda, pandaj ti jetë shumë të kujdesëm, me qëse janë analistat nga më të mirë, duhet analizojnë mirë gjën dhe të mbajnë ekuilibrin. Shkojmë te ekuilibri, te peshorja. Te peshorja. Me njëherë. Peshorja është shumë mirë. Po? Ndjetë me entuziaste. Me bukur. Pret diçka shumë të madhe, që ka kohë që e bluan ose e përgatit. Është shumë e përgatitu. Ka përgatitu tereni nga gjitha anët, edhe është në një pozicion që duhet të godasja ti ku duhet. Dhe arrin qëllimin e vetë. Mund të ketë shëtitje, si i thonë uftime, mund të ketë një lidhje të re shumë të mirë, që ka qenë shumë e zgjatur kjo dhe nuk ka vendosur, se e kanë dhe vështirë për të vendosur. Ja pra çuditërisht që vendosim, bëjmë dhe këto udhëtimet, mund të kemi dhe në karrierën e tyre, gjëra shumë edhe ana përfituese, domethënë marrin edhe lek financiare. Bukur. Do të jetë shumë mirë dhe gjëra të reja të paparashikuara, por ka një mundësi për t'i shfrytëzuar. Dhe i shfrytëzon. Domethënë ndodhet në kohën e dur dhe në momentin e dur. Edhe kjo tregohet shumë e gatshme për ta kapur këtë. Është anë shumë e mirë, shumë pozitive për peshorin. Patjetër, shkojmë te akrepi? Shkojmë te akrepi kur jemi akoma në energjinë e akrepit dhe jemi futur këtu, shikojmë një akrep entuziast. Pavarësisht mendimeve që bluan brenda vetes, pak i ndërlikuar, sidomos në anën sentimentale, por e shikojmë që gjen një zgjidhje. Shkëndija dhe drita dhe dielli që erdhi te shigjetari e rrezaton edhe atë, pavarësisht që rrezaton më shumë binjakët, por që merr forcë edhe akrepi. Kemi një akrep me karrierë të realizuar, me biznese të reja që mund t'i bëj, me planet e tia, me grupime të vogla e duke u shtuar. Kemi duke ecur e duke u zgjeruar. Kemi një akrep që ka dal nga situata e vështirë, nga mendimet e errëta. Kemi një akrep që shumë të mobilizuar, e shikon botën me një ngjyrë tjetër. Merr një energji dhe do të shpërthej. Kujdes nga shpërthimi akrepit, se akrepet duan t'i thuash po, gjithmonë po. Nuk e han dot kritikat. Mundoni t'ia bëni ato kritikat bukur dhe ëmbël. Kush e ka afër që e njeh shumë mirë, ditë ja thon sto kritika. Që të ndalet diku, e kupton se nuk shikon. Domethënë ka vënë piksynimin dhe e çan mali me kokë s'do di fare. Kështu që kemi një akrep që po ecën shumë mirë në këtë periudhë. Thjesht duhet t'i tregojmë që ka dhe një mënyrë tjetër, ndoshta pak më të butë, më të qetë dhe më të ëmbël. Pikërisht. Dhe kush janë të martuar me akrep, e di situatën ç'është e drejta. Dhe ditë të futet shumë bukur, ndoshta do të jetë një kundërshtim shumë i madh, thotë ajo, por do mendohet se jemi në anën sentimentale të tij, që vërtet bëjmë të, po ka dhe mendime shumë të thella. Kështu që një fjalë do ta bëj atë ta mendoj dy herë. Kështu që do të jeni rregullator, mik, vlla, shok, burr, të dashur. Domethënë do ta ndihmoni këtë njerëz me një friend të vogël, por bukur, kujdes. Sepse mënyra dhe teknika që do të ndiqni qenë ka përcaktuese. Shigjetari. Kemi një shigjetar flak edhe zjarr, që s'ndalet nga asnjë gjë. Dhe përpara të gjithë motorrat, lëviz gjithë universin. Shigjetari u ka dhënë energji, sidomos shenjave të zjarrit siç e thash pak më parë, po njëkohësisht rrezatimi i jep edhe binjakëve që e ka ball për ball. E bën binjakun të fluturoj, të ndroj mendime. Në qëse ka pasur një plan dhe ai plani u myk dhe nuk mori përgjigje, ndron plan, ndron mendime, ka idera, këto iderat janë të mrekullueshme për binjakët, të cilat do t'i shpalosë gjatë viteve, pavarësisht që thash pengesat dhe retrogradet e mërkurit që do jenë, por binjaku nuk ndale. Do më thënë gjithë mënyrën e vetë për të ecur. Po të flasim për shigjetarin. Pikërisht. Se ka ja që ndikim sa pas ka të binjaku, më duke se u këthujem prap të binjaku. Jo, ja rezatime. Do më thënë, ka që fort është energjia. Sa mbrin deri tek binjakët. Pra do të jetë një periudhë e shkëlqyer për shigjetarin. Për shigjetarët kanë udhtime.
kanë martesa, zvarritje martesat. Kanë ikur dhe janë larguar, ka afrime. Po. Dhe më në këtë vit do t'i japi afrime, dhe janë afër. Ka pasur probleme. Ka pas njerëz që kanë pasur probleme me ligjin. E shikojmë që këto gjërat do të zgjidhen shumë kollaj dhe shumë mirë. Bukur. Ka pas njerëz që kanë qenë brenda në burg për shkakun, e shikojmë që janë do lirohen. Domethënë, kanë diçka shumë të bukur, e cila do t'i regjistrohet në mendjen e tyre viti ose periudha. Pra, ajo pengesa që ne e kishim tek vjeshta, ky është momenti që zgjidhet. Ky është momenti që zgjidhet. Më kupton, është shumë i bukur. Po ky moment zgjidhet edhe shumë të tjera. Domethënë, kemi fatin që na erdhi në dori, pjesa e shigjetarit me flamurin në përduar. Domethënë, me liri, me shpresë, me ngjyra, e kam mbushur mendin plot ngjyra. Nuk e di nëse shikoni, unë shikoj shumë ngjyra. Për vete. Edhe duke që rrezaton ngjyra e na sill ngjyra të gjithëve ne, bricjapi. Bricjapi, kemi një bricjap energjik. Kam filluar ofertat e bricjapit për vendet e punës. Po. Si gjithmonë te puna bricjapi, sukses, punë dhe sukses. Punë, sukses, karrierë, para, këto janë bricjap. Rreth bricjapit. Atëre, ka filluar energjitë e bricjapit, sepse kjo kohë ka ecur në drejtimin e karrierës së vet, domethënë e ka luftuar për të arritur deri sot. Po. Çuditërisht vjen. Këto ishin disa pengesa, sepse ishte Saturni. Ata kanë planetin e tyre Saturnin, që vendos, shkon dhe shetitit i bën shumë të ngandarshëm me Saturni, por këtyre u jep shumë prioritet. Domethënë, u kalit edhe durimin, ç'është e drejta. U erdhi ora dhe kanë filluar të kenë oferta pune. Aha. Ofertat e punës janë shumë më të mira. Po kanë një diçka mbricjapët. Ju vjen keq të shkëputen nga puna që ishin. Po ata për këtë kanë punuar kaq shumë që të shkëputen nga kjo punë, sepse janë shumë të lidhur me punën. Nuk është ndryshim profili, kuptohet. Pikërisht. Por që janë shumë të komunikues, janë shumë të dashur me njerëzit, janë shumë ngrohtë me ta dhe duke sikur i braktis. Duhet ta marrin vendimin, duhet të shkëputen nëse kanë propozime të reja. Në qoftë nuk e marrin tani, edhe treni fundit u iku. Nuk do të kapni as vagonin e fundit, në qoftë se propozimin që bëhet tani nuk e merrni në konsiderat. Kemi një ujor, kemi një ujor, një ujor të mençëm, një ujor të zgjuar, një ujor shumë të mirë, një ujor elegant nga mendimet e tyre, shpeshen nuk e kuptojmë, sepse janë shumë larg nesh. Janë shumë të mprekt. Janë shumë larg, nuk e kuptojmë botën e tyre dhe na duken ndonjëherë të shkarë. Unë që i di shumë mirë, nuk mund t'i jap dot këtë fjalë, por e kam dëgjuar nga të tjerët, ama s'është shikar, nuk shikar. Është ujor. Është ujor, është shumë larg nesh, është shumë më përpara. E shikon botën më përpara nga ne. Atëre, kam pasur edhe këta disa ankthe, pengesa, vonesa, sepse janë të ajrit. Dhe këto pengesa dhe këto vonesa, ndoshta kanë qenë edhe për gabimet e tyre të vogla, të pa kontrolluara mirë, por dhe nga të tjerët kanë ardhur. Atëre, shikojmë një ujor që i ka zgjidhur këto probleme, pa. I ka hequr me njan, me një valizhe në dorë dhe ujorët kanë udhtime. Udhtimet janë shumë të bukura, janë shumë të këndshme, qoftë për biznes, qoftë për martesë, për bashkime, qoftë dhe për qef. Domethënë kemi një ujor të shliruar nga të gjitha aspektet dhe shikojmë të ujorin që shkëlqen. Domethënë ujori është në pozicione shumë të mira. Gjithë pengesat që ka hequr, pastaj do i kaloj në kujtime. Ua, po si e bëra këtë, po si kaloj kjo, po si. Domethënë, lodhet pak nga mendimet e veta, duke kontrolluar veten në të kaluarën. Kështu që mos e kontrolloni me çaj, iku, iku, shikoni përpara. Sepse ju presin gjëra të bukura përpara. Pra ju dini të esni përpara. Nuk keni pse të merreni me të shkuarën dhe të jepni kohë edhe energji, por edhe të prishni humorin tuaj, sepse ju pret një periudhë e mirë. Ata e kanë parë periudhën e tyre dhe nuk e di pse pengohen ose pse ndikohen. Iku. Futemi te peshqit. Peshqit. Peshqit janë shumë mirë, siç tham që viti i ka ndihmuar jashtë mase. Për mua, si astrologe, viti astrologjik mbaron në Mars. Po. Aty ku mbaron peshqit, që fillon dashi. Po. Kalendarik jemi këtu. Në dhjetor. Pra jemi ende në periudhën e tyre, do të thuash. Jemi ende në periudhën e tyre, por kanë një favor shumë të mirë dhe mësojnë të gjithë. Vazhdon 8 vjet favori tyre. 8 vite? Po. Çfarë fati? A pra? A pra? 8 vite. Prandaj i bëni planet ngadalë, zgjidhni. Keni kohë mjaftueshëm. Zgjidhni njerëzit që duhen, mos u nxitoni. Kuptoni mirë çfarë do ju thonë. Aha. Analizojeni mirë këtë gjë për të bërë atë që ju doni.
Pikërisht. Personat që merren me biznese, kanë një biznes të vogël, duan të zgjerojnë. Është koha për ta zgjeruar. Është koha për të marrë punëtor. Është koha e komunikimit. Do keni kujdes me komunikimin. Jeni pak të rrëmbyer. Mos fluturoni dhe mos u kap deliri. Po u kapi kjo, i keni humbur që të gjitha planet tuaja. Prandaj do të jeni njësh, do të jeni të shtruar, do të jeni bukur dhe paraja do t'ju vijë si lum. Liza, zgjedh gjithmonë për të na paralajmëruar, por edhe për të na treguar se si duhet të orientohemi për të kapur shanset edhe mundësit tona në periudhën që na sjell ndoshta disa mundësi që nuk duhet t'i lëm të na shpëtojnë. Të jeni të kujdesshëm. Të kujdesshëm, të kujdesshëm patjetër. Ja pa të që ju keni, që ju vjen mundësia, por nuk bëni domethënë llogaritjen mirë ose mendimin mirë, u kap deliri për shembull, kapën të fundit që kam mbaj mend. Sepse keni një mundësi të jashtëzakonshme. Që e të shtruar. Kapni mundësit, jo vetëm për këtë periudhë që do të jetë e shkëlqyer me sa duket në ndikimin e shigjetarit, por edhe gjithçka të bukur për të shijuar ditën tuaj, fundjavën tuaj. Vazhdim të mrekullueshëm. Miropafshim. Faleminderit Liza. Miropafshim dhe nga moha e gëzuar festa. Faleminderit.